137 motociklist kanë bërritur në Durrës. Ata kanë udhëtuar me tragjetin e linjës Bari-Durrës, duke zbarkuar në qytetin bregdetar mëngjesin e sotëm. Motociklistët italianë do të zhvillojnë një tur në disa qytete të vendit. Presidenti i klubit Vespa, Maurizio De Pasquale, tregon për mikrofonin ton se Shqipëria është promotore e këtij aktiviteti. Questa è stata una un'iniziativa, è stato un bellissimo evento. Kjo është një iniciativë, një event shumë i bukur, që për të qenë sinqert, është organizuar drejt për drejt nga institucione shqiptare. In questo momento ce ne siamo esattamente 137. Në këtë moment numërohen saktësisht 137 persona, por numri do të ndryshojë pasi të testohen me të tjerë pjesëmarrës. Disa do të na bashkohen sot në mbrëmje dhe të tjerët në Tiranë. Pika nisjes do të jetë sheshi Nën Tereza në Tiranë. Qëllimi i këtij aktiviteti është eksplorimi i natyrës së mrekullueshme shqiptare. Sipas pjesëmarrësve, e gjithë Shqipëria është një vend për të zbuluar. Ata shprehen të emocionuar për këtë përvojë, e cila nuk është e para në llojin e saj. Vetëm një vit më parë, 250 motociklistë janë bërë pjesë e një turi 6 ditor i përqendruar në qytetet kryesore të Shqipërisë. Aktiviteti do të shërbejë edhe si një urdhëllidhje midis dy shteteve fqinj, Italisë dhe Shqipërisë.